آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو. الله اکبر، الله اکبر، بیا بیرون، الله اکبر. Këto janë disa pamje reale të para disa orësh, po themi, kur u godit televizioni shtetëror iranian dhe zonja që po jepte lajmet apo komunikonte me publikun, u gjend live, pra drejt për drejt në bombardimin e aviacionit izraelit. Zoti Kokamani, ju thatë që, po themi, sa më shumë ka bombardime, sa më shumë ka luftë, aq më shumë, mund ta inkuadrojmë që më mirë, ose se më duket shumë poshtë. Bëj një manovrim, bëj një gjetje gjeniale, Keli, të lutem. Si e gjykon rezistencën? Pra, ti thua që ne kemi, Irani ka rezistencë, e tjera, e tjera. Po tani po shohim që ka ngel pa televizion, thuhet që mbrojtja kundërajrore e Iranit është dëmtuar shumë nga bombardimet, pra si thua që Izraeli hyn aty, bombardon çfarë do, me ikën pa dëme, nuk kemi të dhëna për aeroplan izraelit të goditur, pra për një mbrojtje aktive. Po. Atëherë, nëse më lejoni, deri tani janë deklaruar në për publikun iranian që janë rrëzuar tre aeroplan F-35 të Amerikës, të Izraelit. Dhe është kapur njëra nga pilotët dhe është në duart e forcave të gardës. Kjo është para 3 ditësh. Po. Para 3 ditësh. Nuk i kam ndjekur lajmet se kam qenë i zënë në punë personale. Dhe duhet sqaruar diçka. Mos harrojmë që Irani ka qenë, e themi Persia, ka qenë perandoria më e madhe që ka parë në historia e njerëzimit. Për sa i përket shtrirjes toksore. Pastaj mos harrojmë dhe në kohën e perandorisë osmane, kur ishte superfuqia botërore, le të themi si Amerika sot, ne kemi pasur një shtet Safavit, të udhëhequr nga dinastia Safavite, me besimin shiit, që i bëri ballë perandorisë më të madhe të asaj kohe, që ishte pra perandoria osmane. Dhe ishte një nga kërcënuesit kryesor për ekzistencën e perandorisë osmane. Edhe sot të mos habitemi që kemi një Iran që u bën ballë, sepse nuk kemi të bëjmë me Izraelin, sepse aq para sa i fal Amerika e vetme Izraelit, në rast se do t'i falë të shqiptarëve, ne sot do të ishim më të fuqishëm se sa Izraeli, sepse i kemi kapacitetet edhe individuale, jemi më të fuqishëm se izraelitët, qoftë dhe në grup. Është mjaft e ditur. Ma thon drejtën këtu s'jam dakord me ju, po është mendimi personal, ju. Nëse mendimi jam personal, jo, po sigurisht për mendimin tuaj personal ju kam thirrur. Ju kam ftuar dhe ju falenderoj shumë që jeni në lidhje. Të lutem, është kënaqësi mbi të gjitha. Po, dhe po? Po, të lutem. Dhe tani, gjëra tjetër që do të kemi parasysh është sepse flitet shumë në për rrjetet sociale, gjithashtu edhe në media, që Irani po mbahet gjallë nga Rusia dhe nga Kina. Irani është një shtet që ka gati 40 vite nën sanksione, sidomos pas kohës, pas luftës që zhvilloi me Irakun, dhe bëri një luftë me një Irak të Saddam Husseinit që përkrahej nga Bashkimi Sovjetik dhe nga i gjithë Perëndimi, dhe bëri vetëm pa armë dhe pa mundësi për të blerë armë, dhe duke përfituar nga këto sanksione të rrepta që kanë ndikuar vetëm pati edhe një, më fal, zoti Kokamani, pati edhe një kosto 1 milion të vdekur ajo lufta? Sigurisht lufta e ka kostot. E di, po tani problemi është se ku jemi. Tani jemi këtu që duke përfituar nga sanksionet. Sanksionet kanë bërë të mundur që Irani të zhvillojë një industri vendase shumë të fuqishme ushtarake. Dhe kjo vihet re mjaft mirë tek raketat që posedon. Dhe jo vetëm të raketat, tek sistemi. Atë bëhet fjalë që sipas të dhënave që të paktën kanë agjencitë e specializuara perëndimore, Irani disponon 3000 raketa hipersonike. Në Iran, të rezulton sa kanë raketa thuhet për një shifër 10 milionë. 3000 prodhon vit. Jo, hipersonike, shiko, është deklaratë e Mossadit para një jave. Mossadi përcakton që hipersonike janë 3000, ndërsa raketat e tjera në total e kalojnë shifrën mbi 8500. Pra të tjera 8500, 3000 të tjera janë vetëm hipersonike. Pra në këtë aspekt. Prodhimi vjetor, sipas asaj që kam lexuar, është 300 në vit. Se po të ishte 3000 në sipas izraelitëve, po të ishte 3000 në vit. Sipas Atë duhet kemi një gjë parasysh. Prodhimi i Iranit, pra, në dy vitet e fundit e ka kapërcyer 300, 300 ka qenë më përpara dhe në dy vitet e fundit prodhimi varion midis 500 dhe 800, sepse kemi këtu raketa të vjetra të cilat po modernizohen, raketa të cilat i ka marrë nga Koreja e Veriut janë të vjetra dhe që po dhe që po i modernizon. Të tëra pra, në gjithë të, pavarësisht se quhet prodhim, kemi modernizim të raketave, kurse realisht prodhim të raketave të reja nuk e kalon shifrën prej 150 copëve në vit, raketa të prodhuara nga zero. Pra të tjerat janë raketa të modernizuara. Është e saktë, domethënë janë 3000 raketa sot. Po, 3000 raketa. Deri tani ka bërë dhe jo, keni këtu dhe nëse ka në një Hidh një sy nga CNN nga ato, nëse ka në një goditje. Nga këto dje kur tha për punën e avionëve, pra edhe një gjë, atëherë para 3 ditësh avioni i vetëm i cili janë paraqitur edhe edhe copëzat e avionit që kanë rënë, dhe avioni ka rënë midis Tabrizit dhe Kermanshahut, dhe është edhe filmimi kur piloti hidhet me parashut, pra është edhe filmi gjatë kohës që piloti hidhet me parashut dhe mbeturinat e avionit i përkasin avionit F-16 dhe jo avionit F-35. Pra pavarësisht deklaratave publike të Iranit, të shumë mediave në Iran, të vetmet ato që i paraqesin, pra ato që janë paraqitur si dokumentacion, si provë, prova e paraqitur në terren, pra e pjesëve të avionit janë F-16 dhe jo F-35 dhe është vetëm një. Okej. Misha, zoti Pumo, ore, është e vërtet që Rusia, ça qëndrimi ka në mediat ruse e para në lidhje me konfliktin, dhe e dyta, ti si gazetar që je, është e vërtet që Rusia vazhdon të ta respektojë atë marrëveshjen që u nënshkrua midis presidentit Putin dhe Pezeshkian, ë, në qoftë se s'gaboj, kështu quhet dhe presidenti i Iranit, apo? Peshkani, peshkani. Si quhet Kokamani, si është prononcimi i saktë? Po, Pezeshkian. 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 Po, Misha, rini bashkë, po. Po, Biles Putini para dy ditësh, siç e thatë dhe ju më parë, foli me presidentin Pezeshkian edhe me Netanyahu, ku në radhë të parë ai domethënë shprehu mbështetjen e plotë të Rusisë për Iranin, për popullin iranian dhe për kauzën e drejtë të Iranit, siç deklaroi Kremlini zyrtar. Nga ana tjetër, ai i transmetoi Bibi Netanyahut që Rusia dënon sulmin izraelit dhe nga ana tjetër e konsideron si të domosdoshme ndërprerjen sa më të shpejtë të luftës dhe në uljen në bisedime, ku Rusia mund të ofronte ndërmjetësi për të arritur sa më shpejt si të jetë e mundur paqen. Këto janë ato lejtmotivet kryesore të Kremlinit. Shtypi lokal në Moskë, në Rusi, është shumë kategorik dhe është komplet mbështet sigurisht Iranin. Dhe kuptohet që ka dhe lobe hebreje që japin analiza, që mundohen ta zbusin disi atë barbarizmin që ka shfaqur Izraeli, sidomos duke bombarduar edhe më sektorin Gaza, mirëpo tashti, siç e thanë dhe bashkëfolësit më parë, duke mos pritur një përgjigje të të adekuate të të Iranit, sepse Irani në fund të fundit nuk është as Hezbollah, as Hamasi, po është një shtet 80 milionësh me një fuqi potencial ushtarak të konsiderueshëm, që shansi i Izraelit ndoshta është dhe që ndodhet 1400 kilometra larg dhe që mund të bëjë inkursione ajrore. Misha, e di çfarë thonë gojët e këqija? Që Rusia është një nga vendet që ka shumë interes nga që kjo luftë të vazhdojë. E di pse? Sepse është vendi i katërt në botë i prodhues, një minutë. Irani është vendi i katërt, mos themi pesti, prodhues i gazit dhe i naftës në botë. Pra, djegiet e rafinerive, pamundësia e Iranit nga lufta që të eksportojë naftë dhe gaz, rrit çmimin e naftës dhe gazit dhe kuptohet që gazi dhe nafta ruse shtohet shumë, e kupton? Jo vetëm ajo. Aty jemi bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra po, fitimmarrësit e luftës tashti kush janë? Janë Rusia vetë sigurisht, Shtetet e Bashkuara, Arabia Saudite, Katari, Bahreini, po pra, këtë po them, këtë po them, këtë po them. Që kanë po, Dakor. Edhe Norvegjia, le ta themi. Por nga ana tjetër, nga ana tjetër, desha të bëj një diçka, domethënë sot ndoqa me vëmendje një intervistë tjetër të Netanyahut, ku ai deklaroi që neve vramë ata fizikantët iranianë sepse ata ishin tamam si shkencëtarët e Hitlerit, që unë me, me kënaqësinë më të madhe tha do t'i vrisja dhe vetë, tha Bibi Netanyahu. Domethënë ai do të do të vriste edhe uh, von Braun, Werner von Braun pra, uh, shtyllën kurrizore të kosmonautikës amerikane. Pra, uh, ky domethënë, le të themi, Izraeli që mbahet si një qen gjahu i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, godet pa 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 ligj, pa një sanksion të OKB-s, edhe nuk ndërshkohet dhe tashti është lufta, po mm. kjo luftë po kthehet në luftë. E di si e bëre këtë përshkrimin e Izraelit si më kujtohet ka qenë në ca gazeta të vjetra të Zërit të Popullit. Si duket nga Rusia kemi pas parë ato. Thoshin tamam. Po po po, po me ngjyra. Jo me ngjyra, po thonin pikërisht që Izraeli është vegla e imperializmit amerikan në Lindjen e Mesme dhe jo, domethënë Nga nga Rusi, nga Rusia ke marrë, dakord. Misa falenderoj. Një çik pse që është Zagari, nejse. Mirë, mirë, Zagari, tash Zagari apo Tigri apo Luani apo nuk e dim, sepse në fakt të gjitha betejat që ka bërë, 8 luftëra ka bërë Izraeli, të teta i ka fituar. Të themi, unë nuk po mbaj qëndrim, po them kronikën. 8 luftëra ka bërë në historinë e tij nga një viti 1948, nuk ka shtet që ka fituar 8 luftëra. Me ndihmën amerikane, me ndihmën... Me arabët. Duhet ta përcjellësh me arabët. Me arabët. Për herë të parë bën me persët. Për herë të parë bën me persët. Është hera e parë, për 8 luftëra po them unë. Po, po me arabët. Thash, me arabët. Si dush, nuk jam dakord me arabët. Okej, Misa, të falenderoj për këtë ndërhyrje. Themi, atë, zysha, të lash gjatë në heshtje. 3000 raketa supersonike ka në gjendje të deklaruara Irani. Ka analistë ushtarakë dhe sigurie si puna juaj që thonë që ore edhe mbrojtja kundërajrore është e pajisur me raketa shumë të kushtueshme, pra me raketa antiraketë. Sa ka në gjendje Izraeli? A do të mund të rezistojë në qoftë se kjo kjo skortë, pra kjo kjo sasi prej 3000 raketash çdo natë nga 100 raketa, 150 raketa rrezikojnë qytetet kryesore të Izraelit? Pikërisht kjo është gjëja se Izraeli mund të rezistojë 4-5 ditë edhe me efektin surprizë, por nuk do të nuk do të rezistojë dot shumë përballë një arsenali të tillë. Pra, ke parasysh është kemi të bëjmë me një shtet 80-90 milion dhe do do jetë e vështirë për Izraelin. Izraeli gjithë luftat që i ka zhvilluar i ka zhvilluar për 5-6 ditë. Përjashto me Gazën që e ka aty, 5-6 ditë këtu, pak pak më shumë ka shku me Libanin, 6 muaj shkoi me Libanin, e majte pastaj. Pra, ideja është që e, të dy palët, të dy palët, e, sipas informacioneve që po japin agjencitë e lajmeve, të dy palët po fusin ndërmjetës e, për të bërë një armëpushim. Po, me sa duket po diskutohet për modalitetet e armëpushimit. Pra, sepse të dy palët janë të lodhura dhe po. dhe mendohet që dhe mendohet që që Izraeli në këndvështrimin tim nuk është i përgatitur për një për një betejë të gjatë. Kemi një ka një lajm të fundit që që thuhet që Netanyahu ka shprehur se thuash një mosdakordësi indirekte dhe direkte me Donald Trumpin, dhe thotë që ne nuk e heqim nga lista e zezë e eliminimit udhëheqësin suprem të Iranit Khomeini. Pra domethënë, absolutisht ose janë duke shkuar drejt atij, ose... Absolutisht është e vërtetë, por nuk mund të besoj, nuk besoj se do të arrijë, do të arrijë, sepse edhe ata, edhe ata kanë shërbim, shiko, mbaroi befasia. Po e dinë ata se ku është bunkeri. Po nuk besoj se ka një bunker, vetëm një bunker ata që më marr. Po, po goxha. Dhe edhe diçka po, tjetër, desha të shtoj, më fal, edhe një diçka tjetër, ajo thirrja e e kryeministrit Netanyahu për të përmbysur regjimin, mu m'u duk shumë bajate, shumë ajo ndikoi më shumë në forcimin e unitetit e tha dhe zotëria nga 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 Teherani, nga nga Irani, do të është afër Teheranit. Dhe edhe nuk është as me logjikat e me logjikat e, e strategëve ushtarak, domethënë, aq sa aq sa njohim, e, nuk regjimi përmbyset kur shkel kama e ushtarit. Po kama e ushtarit është shumë larg me shkel atje sepse kanë janë 1300 kilometra larg njëri tjetrit, vetëm nëse do të gjejnë metoda tjera izraelitët, po kjo ishte një ndërhyrje, një ndërhyrje është duket është pjesë pjesë edhe luftës hibride që bën Izraeli, sepse ka dalë tashi princi i dytë, brezi i dytë i Shah Pahlavi që rrin në Itali, që ka dalë, thotë jam gati nëse më kërkon populli të kthehem në pushtet. Është pjesë është pjesë e dinamikës të luftës psikologjike. Është legjitim është ai? Po. Ideja ishte për të po, ngritur një front nga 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 brenda të të Iranit po, pra, që po, do lehtësonte. Nuk i beson kush Netanyahu për të ngritur frontin vetëm për punën e raketave. Që do lehtësonte. Po e kanë parë, shiko, një sekondë, e kanë parë këto vendet e e e Lindjes Mesme, e kanë parë se çka ka ndodhur. Iku Asadi, Siria u bë më keq. Iku Saddam Husseini, Iraku s'merret vesh çfarë është. Libani, po ashtu. Domethënë, kjo është kjo është katastrofë tjetër, pastaj nëse nëse jo, po nuk merret parasysh se çfarë do ndodhi më pas, e kupton? Ngri popullin kundër një elite reaksionare, që mund të jenë vërtet ose reaksionare ose po themi anti demokratike etj etj dhe në vend që të bëhet më mirë, bëhet më keq. U ngritën libianët se s'kishin nuk kishin Facebook, tash s'kanë as bukë, jo Facebook. Po pra. Ikën të gjithë çau po çka kanë dhënë? Çka çka kemi ne? Ato raketat që që i që i thoni ju, raketat dje u tha që 1/3 janë asgjësu. Po, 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 s'ka prova, ja, nuk janë prova. Po 350 i ka hedh i ka hedh në Izrael. Po, raketave kanë ngjetur 2000, edhe kanë kanë ngjetur po, jo, po 2650. Jo, janë godit mos ngatërroni. Goxha janë godit bazat raketore. Nuk janë goditur bazat raketore. Irani ka 24 baza raketore, janë goditur vetëm 2. Nga 24 baza raketore janë goditur vetëm 2 baza raketore. Lëshues të raket, gjithë lëshues të raketave. Baza lëshuesish rakete. Atëherë, të gjithë lëshues të raketat që janë goditur, Doli që ishin qenë të gjitha fallco decoy që quhen dhe Irani kishte luajtur këtë. Pra, ishin nuk ishin qenë real lëshuesit. Tashmë vijmë te numri te sasia e raketave që Irani mund që Izraeli mund të përdorë. Izraeli aktualisht ka dy bateri THAAD, pra kishte një, dje Amerika e ka çuar edhe një bateri THAAD, e ka hequr nga baza e Al Udeidit, që e kishte në Al Udeid të Katarit dhe e ka çuar Izraelit dje. Një bateri THAAD ka 36 raketa. Një bateri THAAD. Në këto tre ditë, bateria THAAD ka harxhuar tetë raketa, ajo që ka qenë. Po. Dhe një bateri THAAD pothuajse pjesërisht u dëmtua në bazën e Nevatimit. Një raketë, më fal, Goxha, një raketë shkon kokë më kokë apo? Jo, për një për interceptimin do të çojnë dy për një. Pra, Dy raketa THAAD për një raketë Dy raketa THAAD për një raketë Nuk ka kështu efekt shrapnel që jo, hapet dhe jo nuk ka të tillë, jo nuk ka të tillë. Dhe kurse raketa, kurse një bateri Patriot i ka 24 raketa. Mhm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës prodhojnë sot raketa THAAD, pra një projektil, pra raketë THAAD, 60 copë në vit arrin të prodhojnë. Okej. Jo bateri, po një raketë, pra një bateri ka 36 copë. Sa është kostoja mbi 1 milion? Kostoja e një asaj është 1.2 milion. Euro, dollar. E asaj. Pra kjo është. Izraelin s'është asgjë kjo. Dhe një bateri po. Patrioti ka 24 dhe sot Shtetet e Bashkuara arrin të prodhojnë vetëm 600 raketa Patriot në vit. Kuptova. Dhe këto i duan për hesapet e tyre një pjesë të madhe për luftën në Ukrainë. Që këto patriotët s'janë më aq brilante siç kanë qenë dikur. Ne po flasim për çka ka, nuk ja po po flasim për atë që prodhohet. Pra kjo është sasia që prodhohet. Kurse për sa i përket vrasjes së Khameneit, pra Izraeli thash, Izraeli e ka konceptuar Iranin si me qenë një organizatë Si me qenë një organizatë se si me qenë një shtet. Pra bëri të njëjtin veprim që bëri ndaj Hamasit dhe ndaj Hezbollahut. Organizatat vërtet janë organizatat janë ekzistojnë në mënyrë ë sektare dhe e kanë të vështirë zëvendësimin e personelit komandues, kurse shteti funksionon vertikalisht dhe dhe horizontalisht. Dakord, po, dhe jo, më jep një shpjegim. Një ta, ta mballoj logjikën se aty brenda ke ke shpjegimin. Dakord, po, më thuaj. Po. Dhe eliminimi i këtyre komandantëve Pas tre orësh pasi u vërtetua, pra u mor e saktë që këta ishin vrarë, Izra Irani i zëvendësoi menjëherë komandantët dhe ata filluan një kundërpërgjigje më të fortë se dy kundërpërgjigjet e para. Pra tregoi që eliminimi i kom rrjetit komandues nuk e ndikon veprimtarinë e një shteti. Jam jam dakord me ty, jam dakord, s'kam polemikë për këtë gjë, por sepse ndonjëherë Këta komandantët, se këta kishin nga 20 vjet komandanta, 20 vjet. Dakord. Ishin burokratizuar. Jo, ai shefi i shërbimit sekret të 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 gardës irakene, për shembull, ai ishte që nga lufta e Iranit dhe ishte edhe pa këmbë. Po, pra, e, Nuk ishte të dyja këmbët. Ishin nga 40, ishin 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 komandantë të atrofizuar. 50 vjet. Po të shikosh edhe fytyrat e tyre. Absolutisht. Si të atrofizuar nga jeta, s'dukej një jetë e mirë që bënë ata. Kështu që kanë ardhur ata ambiciozët e rinj mbas tyre dhe duket sikur Izraeli ka ndihmuar që të pastrojë elitat e Këtu s'kam asnjë. Ndodh gjithnjë kjo, në çfarëdo lloj lufte. Ndodh gjithmonë, ndodh gjithmonë. Tani, pyetja ime ishte kjo, dhe është për të gjithë. Si ka mundësi që Mossadi i gjeti në gjumë, tha, i vrau në gjumë. Si mund t'i vrasi në gjumë? Është në shërbimet më të suksesshme në botë, po. ka punu prej dy viteve simas atyre që kemi po. lexuar ose dëgjuar, ka arritur që të bëjnë rekrutime të befasishme duke fut student, duke fut të rinj të vendeve kryesisht të Sirisë dhe të Arabisë. Dhe mund të ketë pasur edhe ndonjë tradhti të brendshme. Pra e ka studiu me detaje, se vetë goditja ishte shumë precize. Dhe goditja ishte shumë e suksesshme. Dhe duke qenë kjo... Po në qoftë se larg qoftë tani se s'ta vrasin, larg qoftë themi se është lideri i zgjedhur i vendit vet. Qoftë se për shembull Mossadi shënjestron dhe asgjëson Khomenein? Trump kishte thënë që e ka parandalu vetë Donald Trump këtë gjë. Tani, po, sa e vërtetë është, unë i po, besoj Tani sa po lexuam që Netanyahu thotë e hoqa nga lista, do Netanyahu është prapë listë zezë. A kjo është diversionet që bëjnë ata vetë jo, po, me lojë? Jo, kam përshtypjen se është duke u vrarë, mos është vrarë, rrezik, marrim vesh pas pak minutash që shikoni pak lajmin e fundit. Nejse, goditja e parë në këto nivele, pavarësisht se e asfiksume, Nuk është për t'u nënvlerësuar, se derisa kanë arrit me godit ato nivele, okay. gjithçka mund të bëjnë. Por okay. derisa u parandalu një herë prej Donald Trumpit, ndoshta besoj që nuk do ndodhin, se ajo do e përshkallëzote keq situatën ose do ndryshote regjimin. Dakord. Atëherë, unë duhet të kaloj patjetër me japsi. Që një jo, kisha një gjë në fakt po? që po qarkullon po? tani ke X-i, po? nga një gazetar në fakt i Washington Sea Dispatch, një po? që thotë që raportimet e fundit janë duke konfirmuar që Ayatollah është vrarë dhe kjo vjen nga burime të po pra, shumë jo. të shumta thotë në të cilën po pritet në këto momente njoftimi zyrtar nga Po pra, po është kjo loja që Izraeli që bën lidhet me një dhe me jo, të njëjtën gjë që bëri në në Liban që u vra ai që dilte ta dinin ku është ta godasin. Pra Patjetër jo dua të them diçka që njëkohësisht jo, nëse vritet jo, Khamenei është shumë e rëndë. Në të njëjtën kohë njëkohësisht është duke folur, është duke folur Netanyahu i cili po deklaron dhe po thotë nga ana tjetër që Irani ka tentuar dy herë të vrasi Donald Trump dhe në po. njëkohësisht del lajmi nga ana tjetër. Pra që do të thotë jemi në një paralelizëm komunikativ. Duhet kemi një parasysh. Kjo është strategji, ë? Aktualisht Khamenei është i vetmi i cili ka ndaluar zhvillimin e armës bërthamore. Dhe është i vetmi i cili ka vënë gishtin mbi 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 i, pikën mbi i për të thënë që jo nuk që nga 2003-shi, me eliminimin e tij, gjithë ata tre të tjerët që janë zëvendësuesit e tij, pra që nga ata tre që do zëvendësohet, Të tre kanë qenë, i përkasin linjës së ashpër, së ashpër për bombën bërthamore. Prandaj kemi një problem më të madh. Prandaj Trumpi e shef në mënyrë tjetër, kurse një sociopat si Netanyahu e shef në mënyrë tjetër. Prandaj është, ne kemi të bëjmë me një sociopat. Nëse Netanyahu po bën të pamundurën që ta thërrasë Amerikën në luftë direkte, ëh. Absolutisht do të thotë, absolutisht. Prandaj edhe po përdor çfarëdo lloji. Njësoj si, njësoj si Mussolini në 40-ën që i tha Hitlerit aman hajde më ndihmo, kupton? Atëherë, ë Kemi LV Optika Luani, publicitet dhe kthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Pas pak.